Presidenti Ilir Meta ka reaguar për zgjedhjet në Malin e Zi. Nëpërmjet një video mesazhi në rrjetet sociale, Meta shprehet se duhet të jemi krenar për rolin dhe kontributin historik që faktori shqiptar në Malin e Zi ka luajtur deri më ditën e sotme. Zgjedhjet e 30 gushtit janë një mundësi e shkëlqyer për qytetarët e Malin e Zi për të forcuar akoma më shumë perspektivën europiane të vendit të tyre. Me këtë rast, shprehbindjen se bashkëdhetarët tanë në Malin e Zi do të shfrytëzojnë këtë mundësi historike përmes pjesëmarrjes së tyre të gjerë, përgjithsisht edhe përmes mbështetjes së tyre për alternativat shqiptare, në mënyrë që përfaqësimi i tyre në parlamentin e Malit të Zi të rritet, por edhe në gjitha institucionet e ardhshme qeverisë. Jemi krenar për rolin dhe kontributin historik që faktori shqiptar në Malin e Zi ka luajtur deri më sot, por padyshim që do të luaj edhe në të ardhmen për të garantuar perspektivën euroatlantike të këtij vendi, mik dhe fqinj dhe partnerit të pazëdhënshëm për paqen dhe stabilitetin në rajonin tonë.